Shtëpisë e fosh një sulet e vogla në qytetin e Korçës edhe në këtë kohë të vështirë të pandemisë nuk i kanë munguar vizitorët për të falur dashurinë e ngrohtësinë e munguar nga prindrit. Kanë qenë studentët e departamentit të infermerisë në Universitetin Fanoli, pjesë e laboratorit të dijes që ndërmorë nismën për të dhuruar voglushve globe e drite të personalizuara si një mundësi edukimi qysh në këtë moshë të dashurisë së tyre për shkencën. Afër nesh edhe afër njëri tjetrit, meqense dhuratat janë edhe të personalizuara për secilin nga fëmijët. Edhe me një thënie motivuese që besoj se një jetë do t'ju vlej. Kjo është një nismë shumë e bukur. Së pari unë falenderoj të gjithë pedagogët e shkollës dhe të gjithë studentët që ndërmorën këtë nismë për të dhuruar sa më shumë buzëqeshje dhe sa më shumë lumturi këtyre fëmijëve që vërtet e meritojnë, sidomos edhe në këtë situatë të pandemisë ku më së shumti kërkojmë dashuri. Që le t'ju dhurojmë sa më shumë shpresë dhe dashuri se gjithçka do të rregullohet. Glob dritë, edhe pse një dhuratë e veçantë për fëmijët në raport me lodrat e tyre, mban brenda shumë dashuri për kujdesi dhe shpresë për voglushët.